të interesit. Suksese. I nderuar zoti rektor, i nderuar zoti Çifuri, të nderuar student, koleg, unë ju falenderoj shumë për ftesën, por gjithashtu do të desha të shpreh konsiderata më të larta për temën që është zgjedhur, kryesisht për rolin e medias në formësimin e identitetit kombëtar, dhe ashtu siç tha dhe zoti dekan, sigurisht identiteti kombëtar nuk është thjesht retorik, por në fund fundit kemi të bëjmë me një instrument kryesor që ndihmon në formësimin e identitetit kombëtar. Dhe ajo çka shpesh është e rëndësishme është se kjo është një temë që sigurisht nuk besoj se do të mbaroj me një konferencë, por me të vërtet uroj që ky debat edhe në Universitetin Beder të vazhdoj, sepse është një temë shumë e gjerë që nuk mund të ezaurohet thjesht me një debat, sepse edhe hapësirat dhe mundësitë për ato element që formësojnë realisht identitetin kombëtar janë mjaft të shumta, por gjithashtu duke pasur parasysh edhe dialogu që ka ekzistuar edhe shekujve, po dhe aktualisht për sa i përket identitetit, jo gjithmonë ka pasur një impakt real ose ka ekzistuar një impakt real në shoqërinë shqiptare. Më shumë deri në vende ajo që ka ekzistuar shpesh një retorik politike dhe një retorik politike që ka ekzistuar, ne kemi qenë viktima të kësaj retorike politike gjatë viteve 50 vjet të komunizmit, por pastaj edhe gjatë viteve të tranzicionit sigurisht u formësua një mendim, por një mendimi për sa i përket identitetit është një mendim gjithmonë në zhvillim, sepse ka mjaft element që ndikojnë në formësimin e identitetit kombëtar, duke pasur parasysh edhe etnitë ndryshme apo duke pasur parasysh edhe perspektivat e integrimit të një vendi në ide, në vendime apo edhe përsa i përket edhe institucioneve të caktuara ndërkombëtare apo kombëtare. Unë të desha t'ja fjalën zotit Tufa, besoj se tema është mjaft interesante, pasi realisht kur flasim për identitetet gjithmonë ka ekzistuar dhe ekziston edhe një tabu në perceptimin, në mënyrën se si e perceptojnë identitetin, se si kemi parë identitetin, ku shpesh identiteti dhe nacionalizmi ngatrohet dhe shpesh dhe politika apo aktorë caktuar e kanë shumë të vështirë të flasin për identitetin duke pasur parasysh paragjykimet që janë krijuar si rezultati stereotipeve në debatet që kanë ekzistuar në këtë fushë. Faleminderit zotë Tufa. Faleminderit zonja Mima. Kam përshtypjen se duhet të kufizohemi gjithmonë në tematikat posaçme që kanë shumë e vështirë, pasi siç përmendet edhe ju zonja Mema, identiteti ka një shumë llojshmëri dhe sigurisht kërkon përcaktime. Unë do të përpiqem të mos e lexoj të plot referatin tim, i cili priri për të shku pambarimisht për drejt shumë fletësh. Por, si hyrje, e kam dhamë disa në çështje identitetit dhe teorit. Kur flasim për identitetin, që çështja të mos ndërlikohet, duhet të kufizohemi të përcaktojmë objektin e ti në shkallët e hierarkisë të identiteteve, të cilat janë të shumë llojshme, individuale, grupore, lokale, etnike. Me gjitha të, konsiderohet e gjithë pranuar se tre janë elementet bazë më të rëndësishëm në formimin e një makroidentiteti, pra gjuha, racë ose etnia dhe feja. Janë tre element identitarë që përcaktojnë fatin e një bashkësie si preludi domosdoshëm në formimin e një shteti atë një kombi. Ndër këto tre identitete, gjuha, racë, feja, më i rëndësishëm për bashkëekzistencën dhe fatin socio-historik të një sociumi të gjerë, madje si shumatore dhe kurorëzimit të gjitha identiteteve të tjera, është identiteti kombëtar, një umbrellë poshtë të cilës gjallojnë në mirëkuptim të gjitha identitetet e tjera kolektive. Pikërisht finalizimi i marrëveshjes së një shumë identitetesh për të bashkëjetuar të piktakuar në identitetin e njëjtë kombëtar, sipas teoricienëve, shënon në historinë e re të Evropës
e lindjen e kombëve si bazë e formacioneve shtetërore, një proces që përkon jo më herët se ka përcyllë i shekujve 18-19. Në shekullin e 19 janë krijuar teori e shkolla mendimi të kthyera në tradita që kanë krijuar pikpamjet e tyre mbi identitetet nacionale dhe nacionalizmin. Ndër më aktivet që ushtrojnë sot një ndikim të madh janë pikpamjet e parashtruara nga primordialistët dhe ose esencialistët, pra ajo traditë që nis me Herderin, Fichten, Kantin dhe pasuesit e tyre, modernistët ose konstruktivistët me punimet teorike të Ernst Gellnerit, si shartusi pikpamjeve të Durkheimit dhe Weberit, Benedikt Anderson dhe historiani që vdiq këtë vit, pra Erik Hobsbawm, dhe të afërt në këto pikpamje me të janë Day dhe Thompson. Një tradit tjetër përbën etnosimbolistët me sociologun Anthony Smith, Skrimlin, identiteti kombëtar si pas këtyre pikpamjeve dhe autorve stacionohet dhe shtrohet si pas fenomenve historike, sociale dhe kulturore. Pra ka disa shpesh përndarjen e këtyre kontribuzve në teorit e kombëve dhe identiteteve, janë ndarë në objektivistët që thonë se e kanë të përqendruar optikën tek e kalura e përbashkët dhe tjetri dhe armiku i kombit, ndërsa subjektivistët si linjë në këndvështrimin këtyre teorive është dëshira, vendimi dhe voluntarizmi një bashkësie, pra si thua afërsit, kujtesa emocionale e gjëra të tjera. Në origjinën e ideologjisë së nacionalizmit shqiptare, kur shteti komb ishte ende një projekt i dëshiruar dhe shpresuar në kontekstin politik Ballkanit, ndjem ndrimtar poet nga Dera dhe Naim Frashëri deri në vizionet serioze të traktatit Sami Frashërit Shqipëria çka qenë që është çdo të bëhet. Megjithatë, parashtrimi më emocional e ka dhënë Vaso Pasha me poezi Domoj Shqypni, ku me një ton vajtues e kushtrimtar apelon për një bashkim kombëtar në bazë të plejardis dhe glorifikimit të gjakut, racës, gjuhës, të kalurës përbashkët, duke e relativizuar fenë. Vazhdimisht, dy vargshi i tij, mos shqiptoni kisha e xhamia, feje shqiptarit është shqiptaria, është relativizuar e keq kuptuar i shkëputur nga konteksti. Në thelbë ajo nuk është një thirrje për ateizëm, siç keq kuptohet, por përkundrazi që këto element fetar diferencues të bën element të fuqishëm bashkimi e bashkëjetese sipas përkatësisë së gjakut, prejardhjes të kalorës për bashkët e tjerë. Tjetër është e shteti komunist totalitar, ashtu si që përvetësoj gjithë qka private, e zbatoj tekstualisht kontekstin e Vasopashës në shërbim të doktrinës ideologjike, duke i dëbuar besimin fetar dhe duke u munduar të ashtënëron të këtë ndjenjë vetëm në besimin e patundur të partia dhe shoku e nverë. Gjatë gjithë sundimit komunist, e vetëmja teori komtare, dhe më thënë e pa formuluar për e ushqyrë me propagand, ka qenë nacional komunizmi brenda teritorit të RPSSH-s, duke i cilësuar shqiptarët e tjerë të teritorëve etnik, teritorëve etnike shqiptare si miqt kosovar e në këtë frymë. Në Shqipërinë moderne, mbas krimit të shtetit të parë shqiptar dhe mbretërisë, diskursi nacionalist mbi identitetin ka qenë zhvilluar kryesisht në mediat e kohës, gazeta e revista letrare kryesisht, ose si nevojë një vizioni intelektualist me rënd kombëtare, siç ka qenë neoshqiptarizmi e Branko Merxhanit, ose si kundërpërgjigje ndaj anatemave të qarqeve, atentateve të qarqeve shoviniste, kryesisht serbe, i bënin imazh të Shqipërisë në Europë. Pra i dim ato teori që përpiqeshin me një atentat në imazhin e Shqipërisë dhe shqiptarëve në Evropë, duke paraqitur, domethënë, në trajta atavistike të afër me kafshët e tjerë. Si reagimi më njëherë shumë i kësaj, vinë tek shtypi i kohës dhe kryesisht përqendruar të revista Përpjekja e Branko Merxhanit, vinë në kapitu që më vëndët botonë në një liber të Jakov Milaj të Raca Shqiptare. Sigurisht nuk kanë munguar asë njëherë diskurset kombëtariste dhe librat për pengun e papërmbushur të bashkimit të trojve etnike në një kombë, Kosova me trojt e tjera shqiptare, Malitësi dhe Macedonisë, e më dje dhe të Qamërisë.
Ky diskurs përshkon me një dinamik thyse të përditshme të gjitha gazetat e kohës pas pushtimit italian e gjerman, të cili shihnin edhe idenë e realizimit të ëndrrës së rilindësve. Pra konteksti ka qenë i tillë që pati një mbështetje, pati një kuraj dhe jo parësyje, pasi ëndra e bashkimit të trojeve shqiptare në gjatë kohës së pushtimit, qoftë italian, qoftë edhe gjerman, e bënd të pikrisht të mundur këtë dhe diskursi ka qenë thujse i përdiqëm në shumicën kryesore të gazetave të kohës. Cila është baza identiteti shqiptar? Unë bashkangjitëm atyre që mendoj se baza identiteti shqiptar është sigurisht dhe kryesisht gjuha shqipe. Gjuha është gjë e vetme, krahas historisë përbashkët e cile i bashkon të gjithë shqiptarët. Me të vërtetë ka shumë perspektive konfliktuale rreth identitetit zyrtar shqiptar, bazuar mbi projekte dhe agjenda sektariane. Megjithatë, unë përsëri mendoj që shqiptarët më të zgjuar janë ata të cilët e zgjerojnë konceptin e përfshirjes për sa i përket identitetit shqiptar. Si një komb, Shqipëria është një shembull i diversitetit në bashkim. Shqipëria strehon njerëz traditave fetare të ndryshme, por gjithashtu edhe komunitete dhe minoritete etnike të cilat konsiderohen shqiptare. Me lehtësi mund sjellim shembuj të komuniteteve të vlehëve dhe slavëve ose madje një pjesë të minoritetit zyrtar grek në Shqipëri, të cilët e shikojnë veten si shqiptar të vërtetë, në thojse e them këtë, edhe të cilët shfaqin edhe karakteristikat më tipike të një shqiptari zakonshëm. Ndërsa nuk ka asnjë gjë të tillë si një projekt të bazuar nga ekskluziviteti një feje, kur ne flasim për identitetin shqiptar. Përndryshe, kjo mund të fshijë gjithë ato pjesë të mirë të kombit shqiptar vetëm mbi baza fetare. Kjo veçanërisht gjatë kohëve kur diskursi mbi përplasjet permanente dhe luftrat midis kulturave dhe feve ka arritur gati një kulm agresiv. Kjo pra edhe duhet të shikohet si një pasuri që rasti i kombësisë shqiptare qëndron një rast shembullor i bashkëtesës së njerëzve me edukime të ndryshme fetare, bashkëndarjen dhe përdorimin e gjuhës së njëjtë, vendit të njëjtë dhe referencave të njëjta kulturore dhe historike. Identitetet në periudhën postkomuniste. Pas rënjes së komunizmit dhe realiteteve të reja në botën shqiptare në Ballkan, siç është pavarësia e Kosovës, në mediat shqiptare të Tiranës dhe Prishtinës ndihet te masë një fuqizim i diskursit mbi identitetin. Gama e spektrit i tij është jashtëzakonisht i gjerë dhe